Në Shkup njihet si frizeri VIP-ve apo ai i cili bën ndryshime, marr amanse e që vlerësohet e madje pagohet shumë. Është ky vedati i cili ndryshen njihet edhe si një personaj që ka bërë bujtë të madhe në rrjetin social në TikTok. Në vazhdim mund të njeheni më afër me një storje suksesi të vedatit. Një maestro i duke së bukur fizike, kove të fundit edhe më shkuj duan të jenë të kuruar deri në detajin e fundit. E për këtë përkujdesën bërbere të cilet me punën e tyre na kanë dëshmuar se ja vlejnë e madje dhe të bëtë storje për ta. Vedat Sulemanov është njëri nga mjeshtret e parë në Shkup që mori vëmendje të madhe në rrjetet sociale. Më vjen mirë që keni ardhën tonë, ju faleminderit shumë. Jeni një ndaj emisionet që zakonisht në Maqedoni ju shikojnë shumë dhe mendoj që e keni bën një mirë se ardhje tonë ose e keni bën një hap të mirë që keni ardhën tonë. Gjithë mendojnë se është shumë e lehtë, po është shumë e zorshme. Sidomos kur qenë në klient i pari, është edhe një hap ndaj neve në të cilën ne duhet mas shumë të me luftu dhe me kuptu se saksisht për çka ka ardhë klientit e ne. Dhe për ata japmi shumë përshtypje me kuptu klientin se a ka ardhë vetëm për likurën me mësue se çka ka, apo vetëm për flokët, ose për dukjen e tyre. Edhe ne japmi maksimumin me kuptu klientin herën e parë edhe me mojtë men zakonisht se çka kërkon ndaj neve. Ky profesion si gjithë të tjerit i ka sfidat e veta. E për Zoom Vedati nuk heziton të shpalos fillimet e depërtimit në tregun shqiptar. Unë prej fillimit që kam pas fillu me punë, dhe më thonë puna njerë në i ka hopë këtë biznes dhe respekti shkon i veçantë të shumë artistat të stradës të cilët më kanë përkra mua dhe janë shumë figurat të njëfshme. Ne kemi mëri gjithësësi one me krejt kolekte tonë me arritë që ne të jemi transishëm të ju, sepse pa neve sot e keni një dukje të veçantë. Dhe ne jemi ato që e sillni risi, ne jemi ato që e sillni zbukurimin e juve, dhe ne jemi që kulturën e flokëve e kuptojmë me krejt kuptimin, dhe për atë arsye, na mundohemi maksimumin me dhonë në punën tonë, për me arrit një qëllim të mirë që ju sot u dukni më të mirë. Me qenë se i përmendi fytyrat publika, i përshikuesit tani rendit emrat. Pikrisht është me fitun besimin të ne. Kur e fitojna besimin të një artist, të një fytyrë publike, apo të dikush tjetër, gjithë shka është e letë. Dhe une kam munu maksimumin me fitun besimin të ato, dhe masënë jam maj lirë me punu të gjithë kush pa mërë parasysh artist apo diçka tjetër. Personi parë që më ka përkrahën këtë sfidë është Castro Lindon Berisha, është Arjan Demolli, është Burim Ademi, në të cilën para 5 viteve ishte një prej personazheve më të fuqishëm, Burhan Seydiu edhe ajo me aktrimin që e bojnë. Edhe ka pas edhe tjerë artista që më kanë përkrahë, është Melinda dhe shumë shok e shoqëri. Me kënga e strada i nuk përton me punu, e kë e ka shqipël në sy. Me personin që Nina shumë mirë që e kam edhe si vla është Castro e Gjilonit, me personajat në të cilën s'kisha pas shumë qef me punu, do t'ishte ma shumë Ledri Vula, se pëlqej si tip. Sa? Se di është e mon një gradë dveçantë kurse krejt jemi të njëjtë. Personalisht, unë nuk e kisha pas qef asmja e këflokët as kur gjajqë. A i tregon se qmimet janë përshtatur edhe standardit të jetës, por neve na intereson me ditë më shumë rrëthësaj. Qmimi është i bazum si pas tradit, dhe më thonë në kena qmime, diloje qmime i kena, shkon qmimi standard, po ka edhe qmime ekstra si e shifni këtë dhomë, këtu i kene gjithë se si gjithë shka shka përfshinjet për flok edhe likur, edhe atim varës prej si cilit mundësit shka i ka, po mendoj që jemi të kapshëm për gjithë kënë.
Vedoati është specialist i prerjes së flokëve dhe për femra, madje duke parë interesimin e gjinisë së bukur, ai ka menduar se ndoshta së shpejti mund të bëjë risi edhe në këtë pjesë. Unë jam specialist i prerjes së flokëve dhe prej flokë për femra, por nuk e kam bën publike, domethënë jeni të parë në zonë që po e bëj publike që jam specialist i prerjes së flokëve. Kështu që ka edhe gra, edhe burra, ama ato vetëm me termin i bojna. Mosik pa na zbulu këtë detaj o vedat. Në Prishtinë, nëse Allah do të na mësoj pa tjetër që Prishtina e meriton vedatin me ardhat e na, edhe me bon buj. Po vedatin e meritoj me e marrë ne si dhëndër. Edhe ajo, një dhe t'i punë, pse jo? Cili është statusi jot aktual? A jenë lidhja? Po jam lidhja. Derisa në rëfen për ati në jetën private, frizeri VIP-ve thot se partnerën e ka larg botës e showbizet, nëjse të kalojmë tani tek një pjesë tjetër. Ai ka bërë sensacion në rrjetet sociale, konkretisht në TikTok. Ja çka ka zbuluar Vedoati për këtë platformë që e dim se është edhe fitimprursa. Tani gjithkush, sipas shumë statistikave të operatorëve telefonike, kalojmë mbi 4 orë në telefon. Dhe gjithçka sot bëhet më shumë telefon se sa nëpër televizor. TikTok-i, unë jam një ndaj të parë në TikTok që jam futë, në 2018-2017, dhe personalisht për veti kam pas shumë përfitime në punën time personale, po edhe të ekipës time. A i bje kjo që këj profesion e ka pasuruar Vedoatin? Nuk mi me thonë keqë, nuk mi me thonë mirë, po mendoj që janë shumë mirë. Po në raport me konkurencën, a e ka ndjerë këtë detaj a i? Janë munu shumë berbera qërë mu kopë me mua, sepse kam prunë flakën krije, kam prunë shumë sene trending, si kur për fejdin, edhe shumë artista, talenta tri, talenta mu i me thonë, më thojza, janë munu me më kopju, me më thonë që unë e baj ma mirë se Vedoati, po thjesht ato janë shumë mas, me decenia, nuk mitë me full me vjetë. Së mund t'jenë sot ku jam unë, se na i kena kaluat... Ku jetë, ku e shë vetën, dhe shtashe dhe ku e shë pas 5 vitesh? Unë e vetën ta shë shof komplet në qëtër galaksi, që ka bajnë unë sot shumë pak njerëz i bojnë, dë vetëmit që i bojnë që e kanë zemrën e paqët. Kurse mas 5 vjetëve, zdia këna me shkejt në këtë toka. Sigurisht këna me hek flokët, me 3D, këna me hek flokët. Dishka shumë, shumë shpejt kam e mëri, po mendoj që këna me hek flokët prej larkë, për na pohet që. Në përfundim të 2022-shive, do atë ndonë me ndjekësit e ti një super lajmë. Rësin që jenë atë partë në Evropë që këna pro, jo në Balkan, po në Evropë është që jemi 24-7, i pari berber në Balkan që i punojnë a 24-7, 7 ditë 7. Kam ofertë me shku në Dubaj, si jam konë shpesherë dhe e kam një super ofertë për Dubaj dhe nuk e dimi. Disa projekte tjera më dalin, po shumë shpejt do na me mor një vendim se shka me bo. Jam shumë minë Shkup, Shkupi më donë si Vedat dhe shpresoj me nejtë ma shumë Shkup, po ofertat na binë që edhe unë e kam qef me hec pak ma naltë. Nuk i dihet e ardhmja. Për fund, berberi nga Shkupi ka një mesazh për të gjithë ata që i kanë qëndruar besnik tash e sa kohë. Gjithë ato që na kanë përkrah kanë pas një kthim shumë të veçantë prej meje. Vazhdimisht vazhdoni se kena pru shumë risi. Vazhdoni me na ndjek, vazhdoni me na përcjell, vazhdoni me artën se çdo herë mas neve na ju hapni risi, ju hapni dashuri pas krejt qirave.